Shëndetja në Bergamo, Atalanta Lazio dhe nga minuta e 70 më duket, merr një goditje në një dalje në një grushtim që bën, me sulmuesin goditet në kokë dhe bie në tokë. E shiknim nga shtëpia me burin dhe u lërisja, thoshja, si mund të shkojmë, se a ishte pandjenja. Mirë po, sulmuesi hapi gojën dhe nxori gjuhën, sepse gjithë futbolistët mësojnë se si mund të shpëtojnë jetë. Trajnohen për një çast emergjence. Dhe nuk mund të shikoja, bërtisja nga guzhina, foto ishte në salon, e më thotë, hajde e dashur se u quath Tomasi. E kam përjetuar dhe me foton këtë, në ndeshjen me Irlandën dhe thash, o Zot, të mos më ndodhë që, jo vetëm çunave të mi, po gjithë çunave të botës. Janë momente të vështira, po që nuk e haron dot, janë të piketuara në tru, gjitha këto momente. Në momentin që ke takuar djalin atë ditë mbas asaj ngjarje, çfarë ndjeve? Çfarë ndjeve Adelin? Çfarë i the? Si e përqafove, ndoshta ndryshe nga përqafimet e tjera, e mban mend të pjesë reagimin? Mami të dua pa fund. Të s'ku mos luash më futbol. Mjafton që je mirë. Ajo. Po, me foton si e ke përjetuar një çast të tillë? Edhe atëre isha vetëm me dy çunat. Ishe në stadium? Kur më mori doktori dhe më thotë... Ishe në stadium apo ishe në shtëpi? Ku po ishe? Jo, ishte në Irlandë, deshja, unë isha në Greqi. Ishe në shtëpi? Po, dhe më thot, foto është mirë, u përmëndë, se unë nuk e shifja ndeshje. Thash, si u përmëndë, ku është? Qa ndodhi? Ka një goditje në kokë, më tha. E imagino, se të mërshme ishte ajo. Isha dhe vetë me dy qunat, po shihyre e kaloj dhe foto. Dhe në bas dy ditë është luajti dhe në ndeshjen e radhës, që nuk duhet të luante për tre javë. Me po e dashuron të kaj shumë komptaren sa që edhe qunat i dhanë kurajo, ne të duham ty në port dhe luajti. Pa lejen e doktorit.